Unë nuk hyj te gangsterët e politikës as të kuvendit, por megjithatë jam dënuar një herë për shkel disiplinës në këtë kuvend 15 ditë. Dhe e dini pse? Sepse hyra në kuvend duke marrë me vete një megafon. Por ndryshe engatron, flamur, engatron. Engatron. Por ndryshe nga ju, kam dalë në këtë foltore atë ditë dhe i kam kërkuar falje gardës. Nuk jam përplasur me asnjëri nga garda, as nuk kam qelluar njëri prej gardistëve, siç keni bërë ju me muaj të tërë. Dhe në fakt, në shumë raste nuk keni shkelur rregulloren, ju në fakt keni bërë vepër penale, po kjo është një gjë tjetër, historim vete. E dëgjova me shumë kujdes thirrjen për të ndrequr. Bilena quajtët, ju jeni të pa ndreqë. Në fakt, duhet të tregoni me shembull që jeni ju të ndreqshëm që pastaj të kërkoni të tjerëve të bëjnë të njëjtën gjë. Duke na kërkuar për të reflektuar lidhur me masat e marra nga sekretariati përkatës. Por nuk dëgjova asnjërin prej jush, asnjërin prej jush të reflektonte mbi ato që keni bërë gjithë muajt e fundit. Ku kulmi ishte jo shishka me parfum, po shisha me benzinë. Që e përdorët për të djegur karriget e kuvendit në oborin e kuvendit. Tani, dëgjova dhe thirrjen që çdo detyrë tashmë nga Komisioni Europian ka vetëm qeveria, dhe pasaj përmend parlamenti, po kur thuhet parlamenti, bëhet fjalë për të gjitha palët. Dhe kur them këtë, kam një gjë të rëndësishme parasysh. Në këtë aul, ne jemi që të gjithë bashkë përgjegjës, por nuk jemi që të gjithë bashkë fajtorë. Faleminderit.